Në këtë serial, çdo kafsh do t'ju tregojë informacionet e tyre se si jetojnë, me çfarë ushqehen dhe çfarë bëjnë. Përshëndetje, unë jam i TV. Një serial edukativ për fëmijët i dubluar në Shqip që do t'jetë shumë informues për ta. Unë jam një kafsh nga hëna në të premten, vetëm në Alptunc. Na ndiqni.